E di që ka qenë një fëmijëri shumë vështirë, domne, edhe u mundova edhe atë informacion që më dha me shkum pika shkurta, sepse për mua dhe gjithë të tjerët kemi dhimbje shumë e madhe. A mundesh me na tregu me fjallë tua qysh ishte fëmijëria juaj, sepse një pjesë mave që mërën vesh, po për mua dhe publikun, edhe gjithë banorët që i kemë sot prezent, nëse ki probleme gjuhën Shqipe, mundesh shlirë edhe në gjuhën Gjermanë, sepse e kemi dha zemin që mundet me na asistu në gjithë moment, kështu që si ka qenë jeta në Kamerun, ku ke sakrifica veshtërsitë tua në përshkau për bolle, për gjitha këto, nëse ki mundësi me ndohë për neve dhe publikën. Po thë të dhe shpak, dhe shpak. Të dhe shpak. Dhe shpak, se jam shumë emocionatë. Po jo, po... Ka dalit, ka dalit. A ka të frakt, i slabë këtë i eshin, ka më unë, me të vasë të duhe shkësë kanë fërë. Të më dhe qëmë. Uf. Ka të zëtë drejt, për mua është adin shë... Bro. Mire, mire. Që... Unë e kam shë djallë, asë që 4 vjetë. Edhe për mu që to është në zmonë vesh më mirë pëse... Dëmë, tash, për mu dhe për... Vla, dëgjam, domi legendar. Ne gjithë kemi kuptuar karakterin tëndë, edhe jem krenar që kem një Dominik prej guri, edhe një vla tonin që erdhë nga zgjëkundi, edhe e kuptuam pjesërisht historin tuaj. Pra ndaj, ne jemi këto për me nda momentet e mira, edhe dhimbja e juaj, edhe gjithë se cilë që ishte këto, në të mbetet e kaluar, sepse njetë domi për ta thamë një gjë. Zotë e ata që i dënë fërt, i sëpravan. Ti eshi bindën. Njeri me gabimet më dhoja, nuk vuan ma pak. Po ata që ka një shpirt poster e një zamër të mirë, ata vuan shumë herët. Pra ndaj, une e propozit largomi nga pjesa biografis, sepse une e ndojta pjesërisht, edhe ke shumë emocionuse, edhe në këto momente që jëmë përbol të ejo domi legendar, jëmë shumë i emocionum, më së thëmë sa te. Po kajdojmë të emisioni, se nuk kemi ikë kur gjofit, se te po menon që kemi ikë se të konë po, musha ke bëha, kushie, ti me mërzit mu këdo. Qëre, qëfar qëllimi ke posë, me mërzit, hajtë se kë harran, hajtë se së harra isha ke bo. Domi, apo e ndonë për mua dhe publikon, dhe ti përkëthysjeti mu, së mu përzia zemë, përsi të tiri ga gjestë marme, gëndë, thërri ketë kusharit, hajtë i mërëne. Pak shako.